Rekonstruksioni I fundit I shëtitorës Taulandja u finalizua në muaj nëntor të vitit që lan pas. Gjatë zbatimit të projektit nuk kanë munguar reagimet e qytetarëve durrsakë, njëherës edhe taksa pagues mbi problematikat që shoqëronin, ku dominonte betonizimi edhe I kësaj sipërfaqeje. Tashmë që punimet kanë përfunduar, janë konkretizuar edhe shqetësimet e ngritura nga shoqëria civile dhe opozita. Mungesa e koshave të mbeturinave përgjatë gjithë kësaj shëtitoreje është njëri prej tyre. Në dukje një detaj thjesht nëse anashkalojmë faktin se në projekt ato ishin një zë I veçantë në vlerën përkatëse. Kreu I forumit urinor të Partisë Demokratike Durrës Artion Barjamaj thot për Adrianet se për rikualifikimin e shëtitores u investuam 2.8 milion euro, ndërkohë që cilësia e punimeve është shumë e dobët. Nuk e vonë theksin të përmbytjet dhe ndërtimet, I riu demokrat durrsak tregon se në preventiv ishin projektuar dhe 50 kosha mbeturinash, ndërsa nuk ka asnjë të tillë në këtë sipërfaqe. Në këto kushte pyetja që lind është, nëse ato nuk janë vendosur, çfarë mund të mungojë tjetër? Realisht në këtë investim bashkia Durrës doli zbuluar gjithashtu edhe qeveria shqiptare. Praktikisht këtu janë investuar 2.8 milion euro dhe po dalim terren po shikojmë që cilësia e punimeve është realisht shumë e dobët. Kjo shëtitore përpara nuk përmbyti, tani përmbytet. Në këtë shëtitore nuk ka qenë e projektuar që të ndërtohet një pallat dhe tani kanë filluar këto procedurat për leje ndërtimi. Në këtë shëtitore kemi arritur të sigurojmë preventivin e punimeve, në të ishin të projektuara që të vendoseshin dhe 50 kosha për mbeturina dhe praktikisht nuk ka asë një kosh. Pyetja që linë natyrshëm është nëse këtu mungojnë 50 kosha, çfarë mund të mungoj tjetër nëse I futemi preventivit të analizojmë me detaje. Këtu është bërë një fush sporti, fush për të luajtur futboll dhe është bërë me beton. Më thoni kush janë ato prindër që do lënë fëmijët e tyre që të luajnë futboll në beton sepse realisht është mundësia për të dëmtuar është shumë e lartë. Kështu që praktikisht është shumë e qartë që ky investim është bërë thjesht për, nëse do ta themi në mënyrën më popullore, thjesht për të marrë ato lekët dhe për të vazhduar përpara. Kështu që shqiptarët, qytetarët e Durrësit kalojnë çdo ditë tu e shikojnë vetë dhe ndoshta duhet fillojnë të reflektojnë pak më tepër dhe tani është edhe periudhë zgjedhjesh, tani kanë mundësi që kanë një mekanizëm dorë që është vota dhe të flasin nëpërmjet votës. Patjetër që njerëz që bëjnë akte të tilla, veprime të tilla, patjetër që duan të dënohen minimumi me votë. Për kreun e forumit urinor të Partisë Demokratike Durrës, ky nuk është I vetmi projekt që ka shkaktuar pakënaqësi të qytetarët. Vetëm disa metra më larg vazhdojnë punimet për velierën, për të cilën është pamundur të përcaktosh vlerën e saktë të investimit pasi mungon tabela informuese, ndonse është një detyrim ligjor. Për te bindjeve politike, po realisht projekti veliera është një ndër projektet më qesharake. Unë po e shikoj tani që po realizohet, praktikisht janë 4 huj metalik, edhe besoj disa tenda që do vendosen. Dhe gjithë kjo ne do na kushtoj diku tek 6 milion euro, 6.2-6.3, se aty as tabelën informuese nuk e kanë vendosur, që është detyrim ligjor. Kështu që projekti Velira gjithashtu është një ndër projektet që ka krijuar më shumë pakënaqësi. Duke u ndalur te rruga paralel me portin e Durrësit, I riu demokrat durrsak shpreh se edhe në këtë rast shtyllat e ndryçimit që ishin pjesë e preventimit nuk janë vendosur aq sa janë planifikuar. Një pjesë e tyre janë zhdukur për mungesë fondesh. Unë personalisht realisht e kam vlerësuar shumë pjesën e rrugës që është bërë anës sportit, ka ndihmuar në qarkullimin e qytetit, po ta shikojmë rrugën me kujdes, gjysma e tyre ka shtyllë ndriçimi dhe gjysma tjetër nuk ka shtyllë ndriçimi. Nga informacionet që kemi, është që në projekt kanë qenë të përfshira shtyllat e ndriçimit, po krejt papritur, një ditë bukur ka dalë që fondet kanë mbaruar dhe nuk kanë dalë për të përfunduar dhe investimin në shtyllat e ndriçimi. Kështu që kjo është pasyra qesharake që e njerëzve që menaxhojnë realisht qytetin e Durrësit dhe ne si qytetarë Durrësit nuk e meritojmë diçka tillë sepse jemi 3000 vjet qytet edhe detyrohemi të kemi si më thon qasje të tilla nga njerëzit që na qeverisin që nuk realisht nuk I meritojnë. Prandaj ngul këmbë që duhet flasim me votë. Për kreun e të rinjve demokrat durrsak Artion Barjamaj përgjigja më e mirë është vota, e cila vesh me përgjegjësi kudo që I besohet.